20-troje breg ligjënore do të operojnë përgjatë vijës së plazhit nga lini në Tushë Mirës. Kjo fal një projekti të financuar nga fondet IPA të Bashkimit Evropian, ku bashkia e Pogradecit është përfituese. Operimi i rojeve breg ligjënore do të zgjidhë shqetësimin e ngritur her pasere nga pushuesit pranë televizionit ton për mungesën e sigurisë në plazhe. Në ditën e parë të trajnimit të rinve ka qenë i pranishëm edhe zvendës ministri i Turizmit, i cili tha se nëse mungon siguria në plazhet e Shqipërisë, asnjë investim dhe përpjekje në drejtim të turizmit nuk ka vlerë. Sfida që o do e qoj për para turizmin e Shqipërisë, ose nëse këtu dështojmë gjitha tjetë pastaj bijen në ujë. Thënë mund t'i kemi gjitha, po nëse nuk i kemi siguri, nëse nuk i garantojmë jetën e pushuesve dhe të turistëve, kjo e dëmton imazhin aq rënd sa edhe gjitha tjerat po t'i bëjmë si duhet, prap nuk arrim. Kështu që edhe roli juaj nuk do të jetë thjesht vetëm një segment i sigurisë në plazhe, po puna që do të bëni ju do të siguroj që turizmi shqiptar do të ketë sukses edhe më të madh në të ardhmen. Koordinatori i projektit tregon se pavarësisht se ligji e përcakton qartë se çdo subjekt që shfrytëzon plazhin duhet të ketë një person të licencuar për sigurinë ujë. Mungesa e personave të kualifikuar ka bërë që ligji të mos zbatohet, por fal këtij projekti bizneset nuk kanë më mundësi të justifikojnë mos prezencën e rojeve breg liçenore. Nëpërmjet projektit do të sigurojmë këtij rajoni mbi 20 persona të licencuar si vrejtus plazhi, si dhe gjithë infrastrukturën e nevojshme që ka të bëjë për një funksionim sa më të plot të këti shërbimi. Ligji shqiptar i detyron të gjithë personat privat që marrin në koncesion plazhin, licenca është taksative detyruar të ketë në aplikimin e tij dhe një person të licencuar, dhe duke qenë se ky ishte një çike vështirë për rajonin që të gjendeshin persona, ne do fillojmë të trajnimin dhe me përfundimin e tij shpresojmë bile kemi menduar që të kemi jo 20 po 30, duke menduar që nga këta 30 20 ta kalojnë atë barrierën e trajnimit e licencimit, duke bërë të mundur që të gjithë subjektet private që në pjesën e territorit të plazhit të Bashkisë Pogradecit të kenë mundësi të kenë nga një person të licencuar i cili do të mundësoj që të ketë një farë garancie për pushuesit që kanë ardhur. Projekti parashikon që krahas trajnimit dhe licencimit të rojeve breg liçenore të mundësohet edhe infrastruktura për sigurinë ujë, siç është pajisja me një mjet të shpejtë lundrues e të tjerë. Rojet do të nisin punën në javën e dytë të korrikut.